atë dy anjarjet janë, janë për qëllim destabilizimi. Dhe këtu për qëllim destabilizimi, uh, unë shkoj për te i Kosovës. Kujti, pra, pjëti është kujti i intereson destabilizimi në, në Kosovë. Mos të që një ras destabilizimi ne kemi përjetuar vetë në Shqipëri, u vrazë majdari dhe të shteti. Të rashteti, shteti, këthion ata që kishin fuqi <laughs> shumë të më dhaja shtetin. Zotë Fatos Klosi mund të di më mirë si u këthyrë shtetin në 14-tatorë. Pra, shëmbulli në Balkan është dhe në dy rastet flasin për destabilizim. Pra, fraza që mua më, më, më duke aty ishte destabilizim. Tani, se kush që ndronë bas kësaj pjese të destabilizimit, mund të shikohet dhe brënda Kosovës, mund të shikohet dhe në rajon. Mua, unë flas dhe më silet historia trafiku të organve në Shqipëri. Një qështje shumë e madhe e ngritur në bi bazën e një gënjështë të që ata patën mundësi të ngrinin, të bënin si kur dokumentoj, një shpje verë, në matë, tjera, tjera, të, të ngrinin atë budalajnë, atë atë psikopatin që mundet edhe të kemë paguar Dick Martin. Dick Martin, që doli pas të e thamë falni, e tjera, tjera, dhe të nakëpusni neve një druku rizit edhe pse në kishin, kishin masakruar në Kosovë. Pra, unë Pra, shofë këtë të tërën destabilizim, që mund të jetë historia dhe brenda faktorit politik në Kosovë, por më shkonë më shumë nëndja të trafiku i organeve që bënë atë që fa në bënë. Tek autorët ban. e skenari tek të të organeve. Tek shumë të zotë, për t'u lavë shumë të zotë, që në kanë groposur me një gjë që nuk egzistante.